Fatkeqësia më e madhe në historinë e Biblës që mori më shumë jetë ishte përmbytja e madhe. Kjo ishte ngjarja e njohur si përmbytja e Noe. Nuk e dim saktësisht sa humbën jetën, por vetëm 8 vetë mbijetuan kësaj katastrofe. Dokumenti na tregon se vetëm familja e Noe mbijetoi. Një pyetje kurioze është, çfarë po bënin të tjerët ndërsa këta 8 hynë në ark? Rrëfimi për përmbytjen e Noe gjendet në Zanafillën kapitujt 6, 7 dhe 8 të Dhjatës së Vjetër. Por sado me kujdes të kërkojmë, nuk gjejmë të dhëna se çfarë po bënin të tjerët përveç Noe dhe familjes së tij. Çfarë bënin të tjerët në atë kohë dhe pse nuk i mbijetuan katastrofës? Vargu biblik që dua të prezantoj sot është Mateu, kapitulli 24, vargu 37. Por, ashtu si që në ditët e Noeut, kështu do të jetë edhe në ardhjen e Birit të Njeriut. Të martën, 3 ditë para se të përballej me fatin e tij në kryq, Jezu Krishti profetizoi se si do të ishte situata pas rreth 2000 vjetësh, domethënë në epokën që jetojmë sot, duke thënë sa vijon. Por, ashtu si që në ditët e Noeut, kështu do të jetë edhe në ardhjen e Birit të Njeriut. Sepse, ashtu si në ditët përpara përmbytjes, njerëzit hanin dhe pinin, martoheshin dhe martonin, derisa Noe u hyri në ark. Dhe nuk kuptuan asgjë, derisa erdhi përmbytja dhe i fshiu të gjithë. Kështu do të ndodhë në ardhjen e Birit të Njeriut. Megjithatë, ajo që është interesante këtu është se jep përshkrime të hollësishme të asaj që njerëzit bënin në kohën e përmbytjes. Ndërsa Noe dhe familja e tij po hynin në ark, të tjerët thjesht hanin dhe pinin, duke jetuar jetën si zakonisht, dhe edhe pse binte shi e ujit rritej, nuk kishin idenë se çfarë do të ndodhte. Atëherë, pse qëndruan pasiv, pa bërë asnjë përgatitje, përballë shiut të rrëmbyeshëm që dukej sikur qielli ishte hapur? Njerëzit atëherë nuk mund ta parashikonin se shiu do të shkaktonte një përmbytje kaq të madhe, dhe kur vendosën të bënin diçka, ishte tepër vonë. Përmbytja, morali i Michelangelos që përshkruan përmbytjen e Noeut, përshkruan gjallërisht figurat e atyre që mbetën pas. Për shkak të përmbytjes së papritur, shumica e njerëzve të shfaqur në pikturë nuk janë veshur siç duhet. Disa po strehoheshin nga shiu në tenda të ngushta e të pasigurta, që dukeshin gati të përmbyteshin në çdo moment, ndërsa të tjerë kishin arritur të ngjiteshin në ark, por duke mos gjetur mënyrë për të hyrë, po e godisnin me dëshpërim me sapat. Përmes përshkrimeve në pikturë mund të zbulojmë cenueshmërinë e madhe të njerëzve përballë fatkeqësive që te i kalojnë pritjet tona. Nëse e njëjta situatë ndodhte sot, rezultati mund të mos ishte shumë ndryshe. Paparashikueshmëria është pikërisht atributi më thelbësor i fatkeqësive. Megjithatë, siç është shkruar se do të jetë si në ditët e Noeut, edhe tani fatkeqësi të paparashikueshme po shfaqen në shumë forma. Me industrializimin dhe përparimin e teknologjive të ndryshme, fatkeqësi të papritura që s'mund të ndodhnin më parë, tani po ndodhin rreth nesh. Koha, vendi, lloji dhe shkalla e shpërthimit nuk ka përgatitje të përsosur pa boshllëk në asnjë prej këtyre fushave. Çfarë duhet të bëjmë përballë këtyre fatkeqësive të pashmangshme? Padyshim që ka kufi në atë që mund të arrihet vetëm me forcën dhe përpjekjet njerëzore. Për ne, Bibla zbulon mënyrën më të sigurt dhe të plotë për t'u përgatitur, që është Pashka e Beslidhjes së Re. Emri korean për Pashkën vjen nga simbolet për të kalosh përmbi dhe të kalosh që nënkupton se fatkeqësitë do të kalojnë përmbi, dhe kjo reflektohet edhe në termin anglisht Passover, që do të thotë se fatkeqësitë do të kalojnë përmbi. Arsyeja pse jemi të bindur se do të mbrohemi nga fatkeqësitë kur ta mbajmë Pashkën e Beslidhjes së Re është sepse Perëndia, një qenie mbinatyrore, e ka premtuar këtë mbrojtje. Në fakt, Bibla tregon se ata që festuan Pashkën u mbrojtën nga fatkeqësi. Kur izraelitët ishin skllëvër në Egjipt, megjithse e gjithë toka dridhej nga frika e një katastrofe të paparë, ata festuan Pashkën dhe u mbrojtën nga Perëndia. Rreth 800 vjet më vonë, kur perandoria e fuqishme asiriane pushtoi Izraelin, ata u mbrojtën sërish duke festuar Pashkën. Ata që kremtuan Pashkën sipas premtimit të Perëndis ishin të mbrojtur nga të gjitha format e fatkeqësive. A mund t'i shmangim vërtet fatkeqësitë vetëm duke kremtuar Pashkën? Ndoshta po ja bëni këtë pyetje vetes? Ne nuk mund të përgatitemi plotësisht për të gjitha fatkeqësitë, pasi nuk e dim kur ose si do të ndodhin. Sigurisht që është fat të mos dëmtohesh nga rastësia ose fati i mirë, por nuk mund t'ia lëmë çdo moment rastësisë dhe fatit. Prandaj, më shumë se kur, na duhet një premtim i sigurt në vend që të mbështetemi në gjëra të pasigurta si fati apo rastësia. Kjo është pikërisht ajo që përfaqëson Pashka e Beslidhjes së Re.